Takojmë përsëri së bashku në studion e lajmeve këtu në ABC News, ju njoh me titujt kryesor të këtij edicioni. Opozita ka zhvilluar protestën e 6 sot, por pa praninë e Lulzim Bashës, që nga Brukseli tha se opozita ka mbështetjen e të djathtëve europian. Protesta zgjati 4 orë dhe nuk mungoi tensioni me policinë. 3 deputet të Lëvizjes Socialiste për Integrim u betuan në kuvend, një prej tyre Ralf Gjoni sulmohet me bojë. Në seancë, Udina Hajdari deklaroi se synon një model të ri politik që jep fund tranzicionit. Balla sulmon Bashën. Dështon të krimet e rënda seanca paraprake për ish-ministrin e brendshëm. Tahiri shkaku bë mungesa e 3 ish-oficerëve të policisë së Vlorës që nuk ishin njoftuar. Seanca tjetër zhvillohet në 26 mars. Lulzim Basha dhe bashkëpunëtorët e tij refuzuan paraqitje në prokurori për të njohur me dosjen e lobimit të Partisë Demokratike në Shtetet e Bashkuara. Në një letër drejtuar organit të akuzës, Basha e quan akt politik, pasi asnjë nga Partia Demokratike nuk është në nënhetim për atë lobim. Një ditë pas vrasjes së biznesmenit Ferdinand Polia në Shkodër ende nuk ka të dyshuar. ABC News bart dinamikën e atentatit dhe dëshminë e personit që ndodhej në makinë e i shpëtoi mrekullisht plumbave. Kryeministri Rama flet për ndryshimin e kufive mes Kosovës e Serbisë. Në një intervistë për media zvicerane, Rama thot se diçka e tillë do të ishte natyrshme siç ka ndodhur me vendet e tjera të rajonit. Populistët në Holand hynë për herë të parë në parlamentin e vendit. Ky rezultat shihet nga analistët si paralajmërim për zgjedhjet europiane të majit, por edhe politikat e kryeministrit Mark Rutte. Trajneri kombëtar Spanucci shpreh i kënaqur nga performanca e ekipit në stërvitje në prag të ndeshjes me Turqinë. Skema me cilën pritet të rreshtojnë kuqezin është 4-3-3. Do nisim tani më gjerësisht me lajmet. Opozita zhvilloi sot protestën e 6 të saj, në të cilën mungonte Lulzim Basha që ndodhet në Bruksel. Protestuesit qëndruan për 5 orë përpara kuvendit e në mbyllje u zhvendosën përpara drejtorisë së policisë së Tiranës duke kërkuar lirimin e protestuesve të shoqëruar. Është hera e 6 që mblidhen në protestë. Edhe këtë të njëjtë, deputetët e Parlamentit të Shqipërisë u desh të përdornin hyrjen anësore të godinës së seancave plenare. Kjo pasi protestuesit e thirrur nga opozita zonat të kryesore prej orës 9:30 të paradites. Mungesa e kreut të opozitës së bashkuar Lulzim Basha për shkak të një vizite pune në Bruksel nuk zbehu pjesëmarrjen e protestuesve. Në krye të protestës, figura të Partisë Demokratike. Mes tyre dhe ish kryeministri Sali Berisha. Të përgatitur për të bërë ballë mjeteve të përdorura më parë nga policia për shpërndarjen e protestuesve, qytetarët hodhën në drejtim të forcave të policisë, shashka dhe tymuese. Ndryshe nga protestat e mëparshme, kulmi i përballjes protestues polici ishin shtyrjet trup më trup me palve. Një thirrje policia ja drejtoi sekretarit të përgjithshëm të demokratëve Kazment Bardhi për të larguar nga protesta ata të cilët kishin vendosur maska, si dhe për të evituar dhunën. Por gjesti i opozitës këmbëngul në një tjetër histori. Në telefonin tim dhe stafit tim ndihmës nuk ka asnjë thirrje apo kërkesë për bashkëpunim nga policia. Ne jemi këtu duke protestuar në mënyrë paqësore. Nuk ka pasur asnjë akt dhune ndaj asnjë punojësi policie sepse nuk kemi luftë me punojësit e policisë. Ata janë qytetarë të Shqipërisë që kanë të njëjtat halle si çdo qytetar shqiptar. Sot thirrja ime për punojësit e policisë, punojësit e ndershëm policisë, është që të përkrahin qytetarët shqiptarë dhe të mos jenë përkrah krimit organizuar që qeverisë sot Shqipëri. Protesta do të vazhdojë, është duke vazhduar në mënyrë paqësore. Kjo deri në momentin që një informacion për shoqërimin në polici të disa protestuesve ndryshoi vendodhjen e zhvillimit të protestës. Është kjo situata përpara parlamentit vetëm 4 orë pas nisjes së protestës së opozitës, protestë e cila nuk ka përfunduar, por është zhvendosur përpara drejtorisë së policisë. Kjo pas një informacioni që eksponent të Partisë Demokratike morën lidhur me disa ndalime që policia e shtetit i ka bërë disa prej protestuesve.
pasi u siguruan se protestuesit do të lihen të lirë sapo të përfundojnë procedurat standarde të verifikimit nga ana e policisë, si e do tashmë dhe tradita e protestave opozitare, mbështetësit u pritën në Selim Blu për një falënderim të fundit nga numri 2 i demokratëve Edi Paloka. Betejë jonë nuk ka mbaruar. Jemi nisur për një rrugë që nuk ka fund tjetër përveç se fitores. Nuk ka asnjë forcë që të na ndalë në rrugën tonë për një demokraci të vërtetë në Shqipëri. Dua t'ju përshëndes edhe në emër të Zotit Basha, i cili vazhdon takimet në Bruksel, takime shumë të suksesshme, të cilat absolutisht janë pjesë e fitores që na pret. Gjatë kësaj proteste pati përplasje të vazhdueshme mes protestuesve dhe efektive të policisë, Garda e Republikës nuk përdori gazin lotësielës në drejtim protestuesve, edhe pse pati disa situata tensioni. Protesta e opozitës nuk kaloi pa incidente gjatë 5 orëve të zhvillimit të saj para parlamentit. Në drejtim të uniformave blu, u hodhën kapsolla dhe lëndë piroteknike, duke krijuar shpeshherë situatë paniku ndërmjet policisë dhe manifestuesve. Për disa minuta vijoi kjo situatë. Protestuesit që hidhnin kapsolla dhe policia që ju shmangej. Edhe pse efektiv të rendit vendosën disa herë maskat kundër gaz, si rrallëherë në këtë protest, Garda e Republikës nuk përdori gazin lotësielës. Ky ishte momenti më kritik. Protestuesit arritën të kalojnë kordonin e parë të policisë, por u sprapsën nga efektiv të tjerë që ishin në rreshtin e dytë. Por kishte edhe momente paqe, ndërmjet këtij efektivi të njësisë shqiponja dhe një protestuesi. Ish ministri i brendshëm i Partisë Demokratike Flamur Noka kërkoi që protestat të zhvendosej në ambientet e drejtorisë së policisë të Tiranës, pasi ishin shoqëruar disa nga manifestuesit. Kanë zhuluar qytetar, kanë arrestuar dhe bëj trajtojnë këtë drejtoria e policisë. A thua se janë bandit protestuesit që kërkojnë rrëzimin e Tiranës. Deputet të dorëhequr të opozitës u nisën në drejtim të drejtorisë së policisë dhe të njëjtën gjë bën dhe forcat e rendit. Në dy drejtime të ndryshme, policia dhe protestuesit ishin në garë se kush arrinte më shpejt në destinacionin e ri. Për të negociuar me drejtuesit e policisë, shkuan Gazmend Bardhi, Flamur Noka dhe Monika Kryemalli. Frika dhe paniku në të cilën e ka përfshirë Edi Ramën dhe grupin e tij e bën që të bëj gabime njëra mbas tjetrës. Ka shoqëruar mbi 14 djem, të cilët janë datëlindja 95, pra janë fëmijë. Po kam desmë. Të cilët nuk kanë bërë asgjë tjetër. Sot ka qenë një nga protestat më paqësorë, ku ju e keni parë vetë që s'ka pasur as dhunë, absolutisht asgjë, por përkundrazi ka pasur një dashuri dhe respekt të qytetarëve ndaj policisë. Ne lam ultimatumin ton të dalin djemt sa më shpejt. Nuk kanë bërë asgjë, nuk kanë thyer asnjë ligj. Për rrethimin e drejtorisë së policisë së Tiranës nga protestuesit, reagoi edhe ministri i brendshëm Sandro Leshaj. Përmes postimit në Twitter, ai ftoi qytetarët të mbështesin policinë. Ministri Leshaj në postimin e tij theksoi se protestat të tilla mund të sjellin vetëm një rezultat, pengesën e luftës kundër krimit. Ftoi qytetarët që të mbështesin policinë e shtetit në luftën e përbashkët kundër krimit për një Shqipëri normale. Mirënjohje për dinjitetin dhe për kushtimin e punonjësve të policisë së shtetit. Duke komentuar qëndrimin e kryedemokratit, kreu i grupit parlamentar socialist Aulan Balla deklaroi nga foltoria e kuvendit se Shqipëria nuk meriton një kryetar opozite si Lulzim Basha. Nuk ka kuar neve, jo, ne jemi në rrugën tonë. Ne s'kemi gjo me policinë, as me ju, ju një pitë tonë. A je burra qare, orë sot ti. Orë plërë. Hajde. Hajde, pra, hajde më shty, hajde.
I është shndruar në shesh betejë hyrja për në parlament. Poshtë e Dirama, poshtë e Velia, poshtë të qeveria, poshtë e Braçe, poshtë. Qetësia ju kthye deputetëve të mazhorancës kur shkelën në oborrin e kuvendit. Kjo mënyrë përballje nuk është parë dëgjuar ndonjëherë, tha Auland Balla në emër të mazhorancës qeverise. Asnjëherë më parë në gjithë këto vite nuk janë goditur deputetët me urdhra të kryetarëve të partive. Dhe ajo që duhet ndaj me ju e me gjithë shqiptarët, sot Lulzim Basha po sillet tipikisht si një huligan në një ndeshje futbolli. Parë nga ky këndvështrim, kryetari i grupit parlamentar socialist tha se djegja e mandatit nuk është ndonjë humbje për demokracinë. Pasi politikanët papërgjegjshëm si puna e Lulzim Bashës as nuk e meritojnë besimin e shqiptarëve dhe as nuk e meritojnë të jenë parlament. Por sigurisht Shqipëria nuk e meriton një kryetar të Partisë Demokratike në detyrë si Lulzim Basha, as edhe jashtë kuvendit të Shqipërisë në rolin e huliganit, pasi Shqipërisë i duhet të ecë përpara, ndërsa dhuna na kthen shumë pas në kohë. Mjaft kohë kemi humbur deri tani. Nuk duan të humbasin më kohë socialistët, megjithatë vazhdojnë t'i sqarojnë shqiptarët, se sipas tyre gjithçka po bën opozita jashtë parlamentit është thjesht një sulm ndaj të ardhmes së Shqipërisë. Nëse do të fitonte rruga e dhunës e zgjidhur nga Basha, Berisha e Kryemadhi, e sigurt është që Shqipëria vetëse do të humbte. Më konkret është Auland Balla kur flet për goditjet ndaj reformës në drejtësi. Prandaj i ka ikur mandatit Lulzim Basha, e prandaj nuk shkoi as në prokurori, tha kreu i deputetëve socialist. Ky është rasti i parë se si kryetari i opozitës pas ka lënë mandatin për hir të interesave të vendit dhe jo për bllokuar reformën në drejtësi, tregon qartë që nuk respekton detyrimin që ka çdo shtetas. Nga presidenti i Republikës, kryetari i shtetit, deri tek ai më i thjeshti, që në rast se thirret nga institucioni i prokurorisë, nuk mund të bësh dëngla. Ky hetim nuk po kryhet vetëm nga Prokuroria e Shqipërisë, por edhe nga Departamenti i Drejtësisë i Shteteve të Bashkuara të Amerikës dhe autoritetet e drejtësisë së Skocisë, sqaron deputeti Auland Balla, i cili në këtë seancë plenare u shndrua në zërin kryesor të mazhorancës, që i dha përgjigje protestës së opozitës jashtë godinës së parlamentit. Kush ka pasur dyshime se Lulzim Basha, Sali Berisha dhe Monika Kryemadhi lanë mandatet për hallin e shqiptarëve, sot ka marrë përgjigje, i lanë mandatet vetëse për hallin e tyre. Faleminderit. Opozitës në kuvend janë shtuar këtë të njëjtë edhe 3 deputet, të tjerë të gjithë nga lista e Lëvizjes Socialiste për Integrim. Njëri prej tyre, Ralf Gjoni, u përball me një sulm me bojë teksa po dilte nga banesa për të shkuar në parlament. Mëngjes. Kështu e nisi ditën e parë të punës deputeti Ralf Gjoni. Me bojën e kuqe në fytyrë tregon pritën që i bën jashtë derës së shtëpisë. Fakt nuk e prita dhe më friksoi në fillim sepse ishte e papritur, por dua vetëm të them që ai dhe ajo që e kanë porositur këtë lloj sjellje, rrugaçërie, rrugësh, duhet ta dinë që unë jam këtu dhe kam ardhur të betohem dhe nuk friksohem në asnjë moment për këtë lloj destabilizimi që ata po përpiqen të mbjellin. Tani unë duhet betohem, se unë kam ardhur për të betuar këtu jo për të bërë lajm. Nuk kam ardhur për të marrë një rrok të qelbur. Kjo nuk e ndryshon mendimin e kryetares së Lëvizjes Socialiste për Integrim. Po t'ishte për të sulmuar, do t'i kishim sulmuar me kohë, por shpresoj që viktimat e radhës të Tiranës mos jenë deputetët e opozitës së re të tij. Në seancën parlamentare të kësaj të njëjteje, opozitës së re ju shtuan 3 deputet. Betohet. Deputetja Ralf Gjoni, Nimet Musaj dhe Enada Kaplani janë përfaqësuesit e rinj të Lëvizjes Socialiste për Integrim. Në krah të tyre qëndrojnë edhe ata që nuk pranuan të dorëzojnë mandatin, 2 prej të cilëve vendosën ta sqarojnë. Asnjë nuk mund ta gjykojë vendimin tim, ashtu si vetë historia. Prandaj unë do bëj hapa të sigurt drejt parimeve të mia larg politikës së vjetër, vendime që i përkasin të ardhmes së Shqipërisë. Unë për të mos qenë ushtar kam shku shkollë lartë. Nuk vihem rresht,
Edhe im lef për t'i thy hund atyre që hartuan sistemin 2008-ën, është mos dorëzimi i mandatit tim. Të dy deputetët demokratë ofrojnë një zgjidhje sipas mënyrës së tyre për daljen nga kriza politike. Në ditët dhe në muaj që do vinë me propozime konkrete për të ndryshuar dhe për ta kthyer vendin në normalitet. Arsyeja pse unë kam hyrë në politikë dhe qëndrova në parlament është pa dyshim sepse unë dua të sjell një model të ri politik, një frym të re parlamentare, që do t'i jap fund një herë e përgjithmonë tranzicionit në Shqipëri. Kjo është një thirrje imja që do ta votoja me qef, ndryshimin e këtij sistemi zgjedhor. Bollën i tallë me shqiptarët, duke ndrruar qarqet si enda cakt me trasta 4 vjet mashtronin një qark, 4 vjet mashtronin një qark tjetër. E kush e bani këtë ligj? Ka që Islami juj që ka përcjell këtë nga ne, Ilir Usmajli janë që sot ka ardhur këtu. Pavarësisht qëndrimit opozitar, pranuan të votojnë pro disa projekt ligjeve. Me qenë se më dha fjala, dua të shpreh edhe miratimin tim për marrëveshjen midis qeverisë gjermane dhe qeverisë shqiptare, e cila do t'jap një impuls jo vetëm zhvillimeve urbane të Shqipërisë, por dhe zhvillime rurale, aty ku drita elektrike mungon. Kjo është opozita e re në parlament, që ashtu si mazhoranca socialiste i duhet të kujdeset për të shmangur opozitën tjetër që i pret jashtë godinës së kuvendit. 3 kandidatë të tjerë nga lista e opozitës kanë dorëzuar formularët e dekriminalizimit në KQS për të marrë mandatet e deputetit. Bëhet fjalë për Ambra Borovën, e cila është pjesë e listave të LSI-s në qarkun e Shkodrës. 2 kandidatët e tjerë janë nga listat e Partisë Demokratike. Alati Lulzim Bashës, kryetari i ballit kombëtar Adriatik Ali Madhi, pjesë e listës së qarkut të Vlorës, ka dorëzuar formularin e dekriminalizimit në KQS. Për protestën e sotme, Kryeministri Edi Rama ka reaguar përmes rrjetit social Twitter. Në postimin e tij, Rama shkruan se opozita është katandisur në një tufë qore që mos hyn fizikisht rrugëve dhe bën politik duke sajuar kriza për vendin e sëmundje për kundërshtarin, pika që si u bie mbyll mesazhin drejtuar opozitës Kryeministri Rama. Kryetari i Partisë Demokratike përmes një postimi në rrjetet sociale nga Brukseli shprehet se ka marrë mbështetjen e partive popullore europiane për aksionin opozitar që po zhvillon në Shqipëri. Lideri i Partisë Demokratike e cilëson si mbështetje mesazhin e Joseph Dollit për demokracinë dhe shtetin ligjor gjatë fjalës së tij. Presidenti i Partive Popullore Europiane Joseph Doll, në emër të gjithëve, deklaroi qartë se ne nuk mund të bëjmë kompromise me demokracinë, shtetin ligjor dhe lirinë e medias, shkruan Basha. Sipas tij, Partia Demokratike po lufton për të njëjtat vlera europiane në Shqipëri dhe në këtë betejë ka mbështetjen e familjes së saj politike. Bllokimi i rrugëve nga policia gjatë kohës që zhvilloi protesta ka sjell paralizimin e transportit urban. Edhe kësaj here, ata që i vuajtën pasojat e kësaj proteste ishin qytetarët. Bllokimi i rrugëve, si mas sigurie ndërmarrë nga policia, solli paralizimin e transportit. Si pasojë, trafiku në Tiranë ishte tehet i rënduar. Një pjesë e madhe e linjave të transportit publik i kanë zbritur pasagerët në gjysmë të rrugës. Si shihet nga pamjet e fokusuara nga kamera ABC News, urbani i linjës kombinat Kino Studio është detyruar të zbresë udhëtarët pranë kryqëzimit të 21 dhjetorit. Qytetarët janë detyruar të ecin në këmbë nga 21 dhjetori për në drejtim të qendrës së kryeqytetit apo destinacioneve të tjera. Me të njëjtin problem u përballen edhe pasagerët e linjës së Tiranës së Re, të cilët janë zbritur në mes të rrugës. Qytetarët e shumt kanë pritur për minuta të tëra nëpër stacione, pasi kanë qenë të painformuar për devijimet e linjave urbane të transportit publik. Jashtë kameras, ata thonë se protestat janë e drejtë e gjithë secilit, por jo deri në atë mas sa të pengojnë të tjerë që duan të shkojnë në punë. Deputeti socialist Damian Gjiknuri mendon se presidenti i Republikës mund të kishte thirrur një tryezë dialogu në vend që të bënte deklarata prej aktori politik. I ftuar në ABC News, Gjiknuri nuk poi raste të blerjes së votave, por ato, sipas tij, nuk përcaktojnë fituesin. Nuk e di kë ka dëgjuar zoti Meta, apo e di shumë mirë historinë
e Aliendës, por unë mendoj që ka një paqartësi, më shumë është veprimi një aktori politik, i cili mund të ishte një negociator për krizën, them drejtën presidentit dhe mund bënde në tryezë, të ftonte të gjitha partitë të dëgjonte. Personalisht mendoj që duhet ta bënde këtë, por dalja me deklarata të tilla që konfuzojnë më shumë zjerë në pa rolin e një aktori politik, i cili ka pasur një rol, po që i ka ardhur koha që dhe ai të hyjë, të marrë pjesën të. Masë zoti Meta shikot dhe si oportunitet politik tek vakumi që do të kryejë opozita shumë shpejt për ta marrë këtë rol në të ardhmen. Që të ketë ndryshime serioze në mbarvajtjen e një qeverisje duhet ndodhin situata të tilla që të krijojnë një zemërim popullor. Dhe historia e Shqipërisë këtë e ka treguar. Në këtë rast kemi të bëjmë me misionin e një grupi politikanësh me interes të hedhur për pushtet, quajë si duhesh, por që janë brenda konturave të një partie politike dhe kanë tërheqin me vete thjesht mbështetësit e tyre ata që quhen hardcore, të cilët do t'i ndjekin deri në atë pikë sa mund të përballojnë në mënyrë të vazhdueshme protesta. Akuza këtu aty që mund të ketë shitblerje të votës, sepse këto ndodhin. Çdo parti, çdo individ që shpesh herë ka ndodhur që individ të caktuar që kandidojnë për zgjedhje dhe mund të kenë bërë tentativa të tilla. Nuk është ky një fenomen sporadik që ndodh her pas here, sidomos me shtresa të vobekta, me shtresa të varfra. Pra nuk është se është një fenomen i panjohur dhe që i takoka ekskluzivisht Partisë Socialiste. Ka pasur një episod edhe nga ne, ka pasur shumë episode nga partitë tjera që i dim shumë mirë, por asnjëherë nuk kanë qenë të tilla dhe po e them me garanci plot që mund të tjetërsojnë mandatet. Nuk ka asnjë strukturë kriminale të lidhur me Partinë Socialiste në funksion të votave. A mund të ndodhur që kontakte për në Shqipëri ato nga ata, tash ka dhe njerëz me background kriminal të cilët kanë kontakte me të gjitha partitë, ne këtë s'duhet ta mohojmë. Po është kjo sistemike, është kjo sistem, asnjë s'mund ta thotë. Është absurde ta mendosh të. Kryetari i Partisë Demokratike Lulzim Basha ka vendosur të mos paraqitet në prokurorin e Tiranës ku është thirrur për çështjen e lobimit në Shtetet e Bashkuara të Amerikës në një letër drejtuar institucionit të akuzës. Kryetari Basha bën të ditur se as ai dhe asnjë drejtues tjetër i Partisë Demokratike nuk janë marrë në hetim dhe nuk janë të pandehur në asnjë hetim, duke vënë në dukje se me thirrjen e panevojshme, keq informuese dhe në një kohë të përzgjedhur politikisht, ju keni kompromentuar rënd integritetin dhe panshmërinë e hetimit, Kreu-demokrat Basha i kërkon prokurorisë së Tiranës të distancohet menjëherë nga qëndrimet me prapavi politike. Në gjykatën e krimeve të rënda ka dështuar seanca paraprake për ish-ministrin e brendshëm Semir Tahiri, shkaku bë mungesa 3 ish-oficerëve të policisë së Vlorës që nuk ishin njoftuar për këtë seancë. Seanca është të shtyrë për në datën 26 mars. Dështon seanca paraprake për ish-ministrin e brendshëm Semir Tahiri, shkaku bë mungesa në seancë 3 zyrtarëve të lartë të policisë së Vlorës, Jael Çela, Sokol Bota dhe Gjergji Kohila. Avokati i Tahirit, Max Haxhia, nuk përjashton mundësinë për të dorëzuar kërkesën për gjykim të shkurtuar. Detyrohemi që ta bëjmë kërkesën për gjykim të shkurtuar, sepse gjithë materiali që neve kemi parë në 57 fashikujt e dosjeve në ngarkim të zotit Tahiri dhe të tjerëve, nuk ka asnjë provë që të implikojë zotin Tahiri. Ish-ministri i brendshëm nuk pranoi që të fliste vetë përpara mediave, ndërsa avokati ish deputetit të Partisë Socialiste Max Haxhia mohoi të gjitha akuzat për klientin e tij. Ndërsa çështja Tahiri filloi mbi bazën e veprave dhe akuzave të ngritura ndaj abilave, në këtë seancë gjyqësore dhe në këtë çështje gjyqësore nga ana e prokurorisë, zoti Tahiri është sjellë në bashkëpunim me oficerët e policisë, drejtuesit e policisë dhe nuk është i sjellë në bashkëpunim me abilajt. Seanca e radhës do të zhvillohet më 26 mars në orën 10, aty ku do të vendoset edhe fati për ish-ministrin e brendshëm Semir Tahiri. Gjyqtarja Miliana Muça do të marrë vendim nëse do të pushojë hetimet apo do të nisë procesin gjyqësor. Prokuroria e krimeve të rënda ka ngritur 2 akuza ndaj ish-ministrit të brendshëm Semir Tahiri: trafikimin e lëndëve narkotike të kryer në bashkëpunim në formën e grupit të strukturuar kriminal, si dhe korrupsioni pasiv të funksionarëve të lartë shtetëror. Ndërkohë pak ditë më parë është dërguar për gjykim dosja për grupin e abilajve.
Cili do që thotë se reforma në drejtësi është e kompromentuar apo po dështon e ka gabim, është ky mesazh i ambasadës së Shteteve të Bashkuara të Amerikës përmes të ngarkuarës me punë në vendin tonë, Leila Mozeuan. Tymnaja e problemeve të Shqipërisë nuk mund të venisë atë që po ndodh me reformën në drejtësi. Ky këndvështrim pozitiv i situatës aktuale në vend u nënvizua edhe nga e ngarkuara me punë ambasadën e Shteteve të Bashkuara në Tiranë, Leila Mozeuan. Lajmi i mirë është se Shqipëria është në drejtimin e duhur, pavarësisht se ka ende punë për të bërë. Reforma në drejtësi, për shembull, është ende në shinat e duhura dhe shumë shpejt do t'ju sjellë shqiptarëve sistemin e ndershëm dhe transparent të drejtësisë që meritojnë. Atyre që mendojnë të kundërtën, i përgjigjet prerë. Mesazhi im për cilin do që thotë se reforma në drejtësi është kompromentuar apo po dështon, është e keni gabim. Në aktivitetin me rastin e 10 vjetorit të antarësimit të Shqipërisë në aleancën më të madhe ushtarake në botë, NATO, e ngarkuara me punë ambasadën e Shteteve të Bashkuara në Tiranë, kërkoi që reformat të vazhdojnë, pasi pavarësisht lajmeve të mira që dha, rruga është ende e gjatë. Përparimi duhet të vazhdojë për të përmirësuar zbatimin e ligjit, çrënjosjen e korrupsionit dhe krimit të organizuar dhe krijimit të një ekonomie të fortë, që është e lirë dhe e barabartë për cilin do. Në 10 vjetorin e antarësimit të Shqipërisë në NATO, zëvendës ambasadori amerikane foli edhe për angazhimin e Shteteve të Bashkuara të Amerikës ndaj aleancës. Sfida me të cilat përballen janë të shumta, tha ajo, duke veçuar terrorizmin si një nga rreziqet që duhet mposhtur dhe luftuar, por edhe Rusinë, që përpiqet sipas saj të minojë demokracitë perëndimore. Këshilli i Emërimeve në drejtësi bën publike emrat që kanë apeluar për të qenë pjesë e Inspektoriatit të Lartë të Drejtësisë. Janë 13 kandidatë, të cilët do të garojnë për të mbajtur detyrën e Inspektorit të Lartë të Drejtësisë. Në listë mes shumë juristëve të njohur dhe me karrierë të gjatë në jurisprudencë, vjet edhe emri i shkryetares së Komisionit Qendror të Zgjedhjeve, Lefteri Lleshi. Inspektoriati i Lartë i Drejtësisë duhet kishte filluar punën qend qershor të vitit 2017, por ka hasur në ngërçe të herpashershme dhe shumë çështje kanë mbetur pa shqyrtuar për shkak të mungesës së këtij institucioni. Mes çështjeve që do të duhet ishin shqyrtuar ishte edhe ankimimi i bërë ndaj 3 gjyqtarëve që hoqën vendimin e burgimit të përjetshëm për Drita Ndajtin, apo ankesat e opozitës për prokuroren e përgjithshme të përkohshme zonjën Arta Marku. Arkivi Qendror i Forcave të Armatosura shënon 55 vjetorin e krijimit. Ai regjistron 516 fonde arkivore dhe një trashëgimni dokumentare prej 35 milion fletësh. Në ceremoninë organizuar me këtë rast, Ministrja e Mbrojtjes Ulta Xhaçka e cilësoi arkivin kujdestar të kujtesës dhe vlerave historike të Forcave të Armatosura. Arkivi Qendror i Forcave të Armatosura u nderua nga Ministrja e Mbrojtjes me medaljen e mirënjohjes, ndërkohë që u vlerësuan me medalje edhe 2 punonjësit më të moshuara. Tre persona kanë humbur jetën dhe 5 të tjerë kanë mbetur të plagosur në 3 aksidente të ndodhura gjatë ditës së sotme në Velipoj, në Tepelen dhe në Burrel. Një këmbësor u aksidentua për vdekje nga një mjet mbrëmjen e të njëjtës në Velipoj. Viktima është 40 vjeçari Bujar Bujaj. Policia ka ndaluar drejtuesin e makinës tip Benz. Dyshohet se ai ka qenë duke ecur me shpejtësi tej normave të lejuara në momentin kur këmbësori po kalonte rrugën. Më herët një 18 vjeçare u aksidentua në rrugën Tepelen Kraz dhe ndroi jetë disa orë më vonë në Spitalin e Traumës në Tiranë. Shqiponja Xhafa së bashku me të fejuarin e saj Sokol Brahimi, 26 vjeç, po udhtonin me mjetin e tyre tip Volkswagen, kur u përplasën me një minibus të linjës Elbasan-Sarand. Fatkeqësisht e reja nuk i mbjetoi dot plagëve të marra në përplasjen e 2 automjeteve, kurse 5 personat e tjerë të lënduar në këtë aksident ndodhen në Spitalin e Gjirokastrës. Edhe në Burrel, tek vendi i quajtur Ishpullaria, një kamionçin doli nga rruga dhe përfundoi poshtë saj. Drejtuesi i mjetit, një 30 vjeçar, humbi jetën në vend. Në makinë me viktimën e atentatit në Gru të Shkodrës, Ferdinand Polia ka qenë edhe një person tjetër. Giovanni Mirashi ka dëshmuar në polici momentin e vrasjes së Nardit Bujtinave dhe se si ka shpëtuar ai vet nga atentati.
Rastësia i qelloi nardin e bujtinave, ose i njohur edhe si Range, me 18 plumba, dhe asnjë nuk preku shokun e viktimës i cili ishte në vendin e parë të makinës. Kemi të bëjmë me një killer profesionist, Jack Ftot, thon hetuesit që po merren me atentatin e pasdites së të mërkurës te kthesa e Grudës në Shkodër, aty ku disa vite më parë u ekzekutuan 2 vëllezërit Pietrushi. Ata siguruan dëshminë e Giovanni Mirashit, pronari një servisi ku Ferdinand Polia leu makinën. Një motorciklet të Max, ngjyrë gri, erdhi përballë dhe drejtuesi me skafand të zezë qelloi në drejtimin ton. Jam ulur dhe dëgjova vetëm zhurmën e plumbave që shponin trupin e nardit, dëshmoi Mirashi. Polia dhe Mirashi ishin shok të hershëm. Shpesh tek Mirashi ai linte makinën për t'i bërë shërbime. Nuk kishte probleme, nuk di për atë ngatresa apo që të kishte ndodhur ndonjë konflikt, ka thënë shoku i tij në polici më njëherë pas ngjarjes. Të njëjtën gjë thon edhe në policinë e Shkodrës. Ata nuk kanë të regjistruar konfliktet e ekspozuara të viktimës, dhe kjo ua ka bërë punën më të vështirë. Administrata e zonave të mbrojtura dje ka pas ditën më të tmerrshme që nga krijimi i tij, pasi ne morëm lajmin e kopshëm për vdekjen e Rengës të parkut kombëtar Theth. Ai ka qenë jo vetëm një Rengë në parkun kombëtar Theth, por ka kanë një udhë refyz për ne të gjithë, mbi një uri që ka pasur për Alpet dhe dashamirësinë që ka dërguar me turistat dhe me Alpet në zonë. Nështë është shumë, bëjmë plane për gjëna shumë të mëdha dhe nuk kena minimumin, nuk kena jetën tonë sigurt. Ne dje folme për planet që kena për sezonin turistik edhe për Thethin faktikisht. Nështë kjo është, kishim bisedat më normale që kena pas gjithmonë ishte dhe ajo djeshmja. Kishte ndonjë shqetësim ku të re diçka që nuk shkonte tek sjellja tek? Absolutisht, ishte nardit që ka kanë gjithmonë. 35 vjeçari, baba e një vajze dhe me gruan shtatzën, pronar bujtinë në Theth, por edhe punonjës i Agjencisë së Zonave të Mbrojtura, ishte duke shkuar në drejtim të Shkodrës kur ju bë atentat. Vrasësi fillimisht i doli para makinës dhe qelloi 2 herë në drejtim të tij. Kur makina ndaloi disa metra më poshtë, ai u afrua anës së shoferit dhe nga afër shtiu dhe shumë herë të tjera. Autori përdori automatik Scorpions dhe ekspertët gjetën 20 gëzhoja, kurse në trupin e viktimës 18 plumba. Kohën kur ai kreu krimin në vendin e ngjarjes, kishte edhe dëshmitar, banor të zonës që ndodheshin në përoborret e shtëpive të tyre. Vrasësi i pa të gjithë, por kjo nuk e pengoi të ekzekutonte Rangersin brenda pak minutave. Shtyhet seanca e parë për grekun Eftimiu dhe 4 të pandeurve të tjerë të cilët akuzojnë për vrasjen e Devi Kaspit rreth një vit më parë në Tiranë. Shkak për shtyrjen e seancës është bërë mosmarrja dieni për seancën e të pandeurit Aurel Hoxhallari, i aratisur prej një viti. Gjykata e krimeve të rënda vendosi të kërkojë ndihmën e Interpol Tiranës për të bërë të mundur gjetjen dhe njoftimin e tij. Ndërkohë, avokati i zgjedhur nga familja e pandeurit Samir Vishaj kërkoi ndarjen e çështjes dhe vazhdimin e gjykimit për pjesën tjetër të grupit. Vrasja për cilën akuzohet shtetasi grek Eftimiu ka ndodhur në 29 janar të vitit të kaluar, poshtë banesës së viktimës Devi Kaspi. Eftimiu, sipas prokurorisë, është ndihmuar nga të pandeurit e tjerë për të kryer krimin, i cili dyshohet se është porositur nga Aurel Hoxhallari. Një në 8 persona në Shqipëri vuan nga sëmundja e veshkave. Në muajin e sensibilizimit për sëmundjet e veshkave, mjekët nefrolog apelojnë për kujdes me stilin e jetesës dhe sasinë e ujit që duhet konsumuar. Një në 8 persona në Shqipëri vuajnë nga problemet e veshkave, ndërto 4% janë diagnostikuar me pamjaftueshmëri renale kronike dhe ka nevojë për trajtim më të specializuar mjekësor. Numri të sëmurve me veshka në vendin ton ka pësuar rritje, ndërkohë krahasuar me rajonin dhe Shtetet e Bashkuara të Amerikës, mjekët vërejnë se pacientët të cilët duhet i nënshtrohen dializës ka një moshë më të re. Në regjistrin ton të terapisë renale zëvendësuese figurojnë rreth 1.100 pacientë në hemodializë, ka lëvizje. Kemi rrotull 60-70 pacientë në dializën peritoneale, në këtë që e bëjnë në shtëpi, dhe mbi 250 pacientë në transplantin renal. Para 10 vjetësh, sëmundjet kryesore të cilat i çonin pacientët ta në dializë kanë qenë kryesisht infeksione, pielonefritet kronike. Të patrajtuara ka filluar dhe po i afrohemi trendeve amerikane dhe europiane,
ku po prevalon tashmë diabeti, nefropatia diabetike dhe hipertensioni. Mosha mesatare e pacientëve tanë dializë ishte 50 vjeç, aktualisht është rritur në 57, ndërkohë që në Europë është 62 vjeç dhe në Amerikë mosha mesatare është 65. Sëmundjet e veshkave shfaqen në mënyrë të heshtur dhe mjekët tregojnë se pacientët shpesh u shkojnë në stade të rënduara, ndërkohë shenjat që u shfaqen të sëmurët nuk i lidhen me veshkat. Në mbi 90% të rasteve pacientët tanë kanë hipertension, kanë vështirësi në frymarrje, kur mbahen ujërat e tepërt në trup, kanë anemi, kanë probleme kockore, sepse hidroksilimi përfundimtar i vitaminës D bëhet në veshka, kanë probleme me stomakun. Një stil i shëndetshëm jetese me ushqime të kontrolluara e shumë aktivitet fizik do të parandalonte obezitetin, hipertensionin e diabetin, sëmundjet që çojnë në probleme të veshkave. Në muajin e sensibilizimit për problemet renale, mjekët apelojnë për kujdes dhe me ujin që konsumojmë. Dhe themi gjithmonë 1.5 deri në 2.2 litër, po jo, ka të bëjë edhe cilësia e ujit të marr. Duhet jetë ujë i pastër nga mikroorganizmat, të kemi kujdes për elementet e shtuar, kalciumi i tepërt, fluori i tepërt, natriumi i tepërt ose edhe elemente toksik si plumbi, kadmiumi ose edhe zhiva. Parandalimi është mesazhi që vjen dhe nga Organizata Botërore e Shëndetësisë këtë vit, pasi sëmundjet e veshkave konsiderohen si shkaku i 6 i vdekjeve në botë. 850 milion persona vuajnë prej tyre, ndërsa 2.4 milion humbin jetën në vit. Në ditën botërore të sindromës Down, Ministrja e Shëndetësisë dhe Mbrojtjes Sociale, Ogerta Manastirliu, ka ndarë lajmin e rihetësimit të laboratorit gjenetik në maternitetin Mbretëresha Geraldin. Gratë në pritje për të bërë nëna, të cilat dyshojnë se fetusi i tyre mund të mbarti probleme, tashmë kanë mundësi që analizën e ADN-s dhe njësër analizash të tjera për zbulimin e diagnozës së paralindjes ta kryen falas në laboratorin e gjenetikës në maternitetin Mbretëresha Geraldin. Ministri e Shëndetësisë dhe Mbrojtjes Sociale Ogerta Manastirliu, në ditën ndërkombëtare të sindromës Down, ka ndarë lajmin për jetësimin e tij. 12 milion lek nga buxheti i shtetit janë investuar për aparaturat të fjalës së fundit të teknologjisë. Rihetësimi i një laboratori shumë të rëndësishëm në maternitetin Mbretëresha Geraldin, që është laboratori i biologjisë molekulare, bën të mundur me një investim të buxhetit të shtetit realizimin e kryerjes së disa analizave shumë të rëndësishme për sa i përket diagnozave prenatale, siç është analiza e ADN-s dhe një seri analizash të tjera që do të kryhen në sajt të këtij investimi. Përveç këtij investimi, Ministria e Shëndetësisë bëri të ditur se analiza të reja janë shtuar dhe në laboratorin e gjenetikës në qendrën spitalore Nën Tereza, të cilat ndihmojnë për identifikimin e diagnozave gjenetike. Kur ka kaluar një vit nga votimi i demarkacionit me Malin e Zi, polemikat Kosova vazhdojnë. Është ish kryeministri Isa Mustafa, i cili ka thumbuar pasardhësin e tij Haradinaj, duke thënë se votoi atë vit kufitare që kundërshtonte, ndërsa për kreun e vetëvendosjes Albin Kurti, territori i Kosovës u sakrifikua për një karrige kryeministri. Nuk e patën të lehtë para një viti. Ratifikimi i marrëveshjes së demarkacionit me Malin e Zi u arrit pas 5 ndërprerjeve të seancës. Madje pengimi i saj u bën në forma të ndryshme, nga opozita e atëhershme e përbërë nga vetëvendosje AK dhe Nisma. Kjo situatë solli edhe ndryshimin e pushtetit, kur në vend të Isa Mustafës erdhi Ramush Haradinaj si kryeministër i vendit. Pikërisht ish kryeministri Isa Mustafa kujtoi këto momente, kur nëpërmjet një postimi në Facebook ju drejtua opinionit publik. Unë dhe eskorta ime e kryeministrit për mbi 8 muaj rresht u sulmuam. Një herë me gur nga pusia në të dal nga Suhareka. Pa rreshtur u gjojtëm me vezë, me sfera me ngjyrë, me iriç metalik të punuar enkas për atentat ndaj meje në rrugën që çonte në shtëpinë time në Prishtinë. U sulmua shtëpia ime nga protestuesit me shishet e Molotovit. I është vënë flaka kur ishte vetëm bashkëshortja ime aty. Dhe sot asgjë. Mustafa shtoi se kufiri me shtetin malazez beti aty ku ishte me marrëveshje, të cilën sipas tij e kundërshtuan Haradinaj e Shpejtim Bulliqi, cili ishte deputet i LDK-s.
Kufiri mbeti aty ku ishte me marrëveshje, Shpejtim Bulliqi, i cili me një grup i doli në krah zotrit Haradinaj për kauzën e tij të rreshme, u bë kryetari i komisionit, e zotri Haradinaj kryeministër. Tani heshtin, nuk veprojnë, vetë se e ushqejnë me para komisionin e tyre. Heshtin të gjithë, ata që i zënin ekranet televizive dhe media tjera kundër marrëveshjes së demarkacionit. Unë nuk po hesh sot, por po i pyes të gjithë ata që me kauzë të rreshme organizuan dhe përkrahen dhunën kundër demarkacionit. Ku jeni sot, sepse kufiri mbeti atje ku ishte. Për heshtjen që po e bëjnë tani, i pari i Lidhjes Demokratike të Kosovës përmendi edhe deputet të partisë së tij. Pse nuk po ju dëgjohet zëri sot? Pse sot s'po kërkoni që kufirit e kthehet në Çakor e në Zhleb? Çfarë ndodhi me ju? Kush u qiti fall? Pranoni, gjithë ju se keni pasur vetëm për vota dhe pushtet. Pranoni edhe fajin që i morët në qafë qytetarët dhe i privuat nga liberalizimi i vizave për shkak të egos tuaj. Por me Mustafën u mor sot edhe pasardhësi i tij Haradinaj. Për këtë bëri me ironi teksa po komunikonte me gazetarët në pritje të ministrit të jashtëm malazez, Srdjan Darmanović, i cili një vjet pas ratifikimit të marrëveshjes së demarkacionit erdhi në Kosovë. Ja kam fjalën nisës nuk ndrej. Për karrige foli edhe lideri vetvendosjes Albin Kurti, i cili akuzoi Haradinajn. Nuk është turp nëse deputetët thonë se janë mashtruar. Turpi i përket mashtruesit. Mirë po, nëse cili do pas mashtrimit për shkak të egos nuk pranon se ka qenë i mashtruar, atëherë bëhet bashkëfajtor. Ratifikimi ishte zdrukthari, e jo demokraci. Nga pyjet e atyre 8200 hektarëve u nxorr sallë një karrige kryeministri. Kurti në statusin e tij në Facebook përmendi se ende pas një viti nuk është krijuar trupi i përbashkët punues për të cilin thuhej se do ta kthej kufirin në Çakor e Zhlep e me Belluhën brenda Kosovës.